Tani, bëu gati, sepse do të vinë një vajzë që do të të tundje themelet. Do të bëj një pyetje o plak. Plak i themi kështu ne, o plako. Shumë mirë, shumë mirë. Në Tiranësit. Ja po pini çik të marr veten. Po, mblidh veten. Zëra zotimi prisni ke vinë. Falemdej shumë që ekziston. Shëndetje. Zahem. Gjithashtu. Kej vina. Po. Se, shiko, është Halloweeni. Ka qenë Halloweeni. Edhe, pra ne kanë ngeli që këshu si... Si me dzita. Si me dzita me gjëra. Unë kam një pytje. Pyt. Atëhere, do pranoni të luanit në një film erotik? Une? Po, ti. Ok, ok, fëndirë këtë, fëndirë shumë. Salat, salat, salat. Panim dhejtë, e kuptuar që s'lyt dotë. Bra.